Shumë shpesh ndëgjoj njerëz duke thonë nuk e di pse po mdenon Zoti, nuk e di pse po ndodhin këto gjëra. E unë them, Zoti nuk dënon kur asnjë njeri. Po ti ose ne dënojmë veten tonë. E si me vendimet që i marrim çdo minutë, çdo orë dhe çdo ditë në mënyrë të pavetëdijshme. Nëse ti mendon mbrapa jetën tonë, pra sa vendime sinqerisht i ke marrë në mënyrë të pavetëdijshme, dhe ato vendime që i ke marrë në mënyrë të pavetëdijshme te kanë sjellë tani ty aty se ku je. Dhe tani ty të duket që po të dënon Zoti. Pra, mendo mirë për vendimarrjet e tua. Ne kemi mundësinë çdo minutë për çdo orë dhe çdo sekondë të jetës tonë me ndryshu realitetin e jetës tonë, vetëm duke marrë vendime të vetëdijshme. Pra gjithmonë është kjo, a marrim vendimet të vetëdijshme apo të pavetëdijshme. Dhe vendimet e pavetëdijshme, pra, janë ato pasoja që ti tani duhesh me i pagu. Dhe në fakt nuk është për të keqen tonë. Kjo është thjesht një leksion për ty, e që ti me u vedisu që tani e tutje, me kuptu që ti vetë krijet, me kuptu që ku e ke fokusin, për çka po vendos, apo vepron me zemër, apo me mendje. Vendimet e pavetëdijshme gjithmonë kur na largohemi nga zemra jonë dhe veprojmë me mendje. Vetëm kjo është. Kur vedisohesh ti dhe merr pa vendime të vetëdijshme, atëherë ti nuk dënohesh nga Zoti ose jo, por as nga vetja jote.